Babagjyshi nuk vjen, por mos u mërzit. Zbritjet përsëri do të vijnë, si të ishin për fundvit. Përfitoni nga ofertat surprizuese në Top Shop, Dormeo, Delimano e Rovus, deri në 70% kursim. Këto do të jenë oferta për të cilat nuk do të prisni deri në fundvit që t'i përfitoni, por nxitoni, ofertat zgjasin vetëm për pak ditë, kështu që porosisni të parët. Sipërfaqja shumë e fortë e enëve Stone Legend ka në përbërje grimcat e gurit. Veçoria e këtij kombinimi bën që sipërfaqja e gatimit të ruajë nxehtësinë dhe ta përçojë atë gradualisht drejt ushqimit, duke ju dhënë mundësinë të gatuani në temperatura të ulëta. Kështu, ju do të kurseni energji. Testimet në laboratorët ndërkombëtarë provojnë se duke përdorur enët Delimano Stone Legend, ju mund të kurseni deri në 50% të energjisë. Qëndrueshmëria e enëve të padiskutueshme ka në përbërje çelik që nuk ndryshket, gizë dhe sipërfaqen speciale me grimca guri. Biftekun mund ta prisni direkt në tigan. Qumështi i djegur nuk do të ngjitet në asnjë mënyrë. Njësoj edhe çokollata e shkrirë. Dhe mos u çudisni, as plastika e shkrirë nuk ngjitet në këtë sipërfaqe. Po pastrimi? Krejt i thjeshtë, me vetëm një kalim të pecetës. Kur përgatisni gatime në tiganë të tjerë, do t'ju duhet t'i zhysni ato në vaj. Por me tiganin Delimano nuk do t'ju duhet as pak vaj. Diferenca është më se e dukshme. Enët përdoren në soba me gaz, elektrike dhe induksion. Gatuani si profesionist me linjën Stone Legend Black, tani me 55% ulje. Ofertat nisin nga vetëm 1340 lekë. Tigan dhe enë gatimi me veshje cilësore për rezultate perfekte çdo ditë. Elegant, rezistent, që nuk e ngjisin ushqimin dhe praktik për çdo kuzhinë. Ofertat si për fundvit sapo kanë filluar. Nxitoni dhe mos i humbisni.